Kryeministrja e Serbis, Ana Bërnabis, ta të hënën se dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit është i rëndësishëm, ndërka që bëri thiri institucionove të Kosovës që ta angazhohën për gjithën një kompromisi për normalizimin e mardhënive ndërmjet dy vendeve. A ju bëri të komente në Mitrovicën e Verjut në kuadrë të vizitës e sajtë të parë në Kosovë si Kryeministrë e Serbis. Ja se iskrenu i duboku i dhe që priverme në instituciju Prishtini. Sinqeresh dhe e se shpresoj që institucionën në Prishtin më në fund do të angazhuron sinqeresh për dialog dhe për të gjetur një kompromis të caktuar që është i nevojshëm për normalizimin a faqat të mardoni vendërnit Beogradit dhe Prishtinët, tha jo duke në nënvizuar se interesi sërbiz dhe popullit sërbës për shpacja dhe qëndru shmëria. Dialog je vazhen, dialog izmeqë Beogradit dhe Prishtinët. Dialogu mes së Beogradit dhe Prishtinës është i rëndësishëm. Kur ka dialog, ka shumë pak mundësi për ndonë e djevrizjet e një dhe për kështë trajtim të mëtejshëm të Serbëve në Kosovë. Dhe kjo është arsuja përse ne kemi qenë gjithmonë të gatshëm dhe jemi gjithmonë të gatshëm për atë të dialog, tha jo. Kryministria Serbisa Ana Bënaviç tha se tani është kuha për të formuar asociacion e komunave serbe dhe për këtë tha jo, Serbia do të këmgullë q Vizita serbe e kryeministrit serb pasoi arritjen e marrëveshjes për lëvizjen e lirë të qytetarëve në mes të Kosovës dhe Serbisë pas një periudhe përpjekjesh diplomatike amerikane dhe evropiane për të shmangur tensionet në terren që shpërthyen me tradhtën e korrek pas reagimeve serbe ndaj vendimit të qeverisë qendrore në Prishtinë që dokumentet e identifikimit dhe targat e makinave të lëshuara nga Serbia të mos vlenë në territorin e Kosovës. Një veprim që është zbatuar nga Beogradi për qytetarët e Kosovës që udhëtonin nëpër Serbi gjatë 11 viteve të fundit. Kosova dhe Serbia janë përshirë në bisedime për zhjithën e qështjeve të hapëra në tyre, dërsa aktualisht sfin bejtë të qështja targave të makinave. Me një shtator ka filuar të rrje dhe a fati dy muesh për konvertimin e targave të makinave për qytetarët sërbë që përdorin targa të lëshuara nga Serbia me akronimet dhe qytetëve të Kosovës në kohën i i Shqivoslavis. Me vendimin e qeveris për dërruosit e këtyre targave duhet i kthejnë ato në Republikës e Kosovës, RKS. Vendimi kundështon nga Beogradi dhe përfajtësusit e sërbëve në veri në Kosovës. Bashkimi Evropian shpreson që palje do të arri një pajtem rrëth targave të makinave si pas marvesheve të arritur më parë në bisedimit në Bruxelles, të cilat synojnë të sigurojnë një marveshe për normalizimin e mardhënjeve në dëmjet të dyja vendeve që është kush për integrimet evropiane. Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe prezidenti francez Emmanuel Macron njëftuan gjatë fundjave se kanë angazhuar këshiltarë të tyre të sigurisë për të mbështetur dialogun dërmjet Kosovës dhe Sërbis, nërsa u bënë thirje kryeministrit Albin Kurti dhe prezidentit Aleksandr Vucic që të tregojnë vendosëmëri dhe gadishmëri maksimale për të marrë vendimet të vështira të cilacojnë në përparim në dialogun dërmjet Kosovës dhe Sërbis. Në një letër të përbashkët ata drejtuar udhëzëve të Kosovës dhe Serbisë thuhet se normalizimi i plotë i marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve është thelbësor për Ballkanin Perëndimor. Që nga fillimi i agresionit rus ndaj Ukrainës në fillim të këtij viti, faktorët ndërkombëtar kanë shtuar turistin ndaj Kosovës dhe Serbisë që të arrijë një marrëveshje ndërmjet tyre, që do të çonte në uljen e tensioneve në rajon Përzërin e Amerikës Leonat Shehu, Prishtinë.